A jena gati? Ali, Bekim, a jena gati? Regjia, a po fillojmë me podcastin inshallah. Ajde bismillahirrahmanirrahim. Çdo gjë është në rregull, mundemi me fillu edhe një emision i radhës. Selam Alejkum, sonte e kemi misafir hoxhën e nderuar Vedat Skenderi, imam në xhaminë e Kasim Beut këtu në Gazi Babë, po ashtu i diplomuar në Universitetin e Medinës. Mirë se erdhe hoxhë i nderuar. Faleminderit, Allahu ju shpërbleftë për ftesën. Allahu ju dhashtë bereqet e të mira. Amin, faleminderit. Sot tema për të cilën po du me fol me ty hoxhë i nderuar është pozita e namazit në Islam. Atëherë Si për fillim, hoxhë, pse është me rëndësi ta kuptojmë pozitën dhe peshën e namazit? Fillimisht e falënderojmë Allahun subhanahu wa taala, pastaj dërgojmë salavate dhe selame për të dashurin tonë Muhammedin alayhi salatu wasalam. Për familjen e tij të ndershme, për shokët e tij besnikë dhe për gjithë ata të cilët e ndjekën rrugën e këtij pejgamberi deri në ditën e Kiametit. Amin. Çdo gjëje kur i dihet vlera, Do thonë edhe rëndësia dhe pesha, njerëzit japin rëndësi. Po. Momentin që s'i dihet një gjëje rëndësia, ajo mbillet nëpër kam. Edhe anashkalohet. Ta marrim një shembull për me kuptu më mirë, shembull me ia dhon një fëmijës një pare që ka peshë, po themi 100 euro ose ose më tepër, fëmija nuk e din, e merr e shkoq, e gjun, e merr nëpër kam. Pse? S'ia di vlerën. S'ia di vlerën, nuk e di çka është ajo. Në këtë e mora vetë si shembull e po, kuptuar. Po, shembull shumë i mirë. Do thonë, ne do thonë shpesh herë i shohim musliman nuk falen. Ndoshta një ndër arsye sebebet më të mëdha, edhe pse ka arsye tjera, nuk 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 ia di vlerën namazit, peshën, ngase është një çështje shumë madhore. Do të folim inshallah, do të shohim ajete dhe hadithe të shumta, ulemat që kanë trajtuar për çështjen e namazit, do thonë është një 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 ibadet madhështor. Për këtë arsye, do thonë, një ndër sebebet më të mëdha është njerëzit nuk e dinë këtë çështje. Këtë arsye është mirë, do thonë, herë pas here, edhe ne si hoxhallar me me va me va afru xhematit këta ajete, hadithe që folin për peshën e namazit. Momentin që xhemati jonë e kupton rëndësinë e namazit, me lejen e Zotit do të fillojë namazin. Po shpesh na hik, na hikin këta ajete, hadithe të shumta që janë, ne do të mundohemi ë sot me i përmend disa prej tyre, me po, pa po se është një një ibadet madhështor namazi, më thonë. Nuk është një çështje e vogël që mund mu anashkalu ose te ne qysh është e njohur, mirë mu fal. Nuk është mirë mu fal, i farzi namaz është obligim mu fal. Momentin që nuk falesh, dënohesh. Pra nuk nuk s'bën me relativizu çështjen e namazit, por duhet me kap shumë shumë seriozisht më. Pra kjo është ajo si si hyrje e kësaj temës. Cili është kuptimi i namazit? Sala, gjuhësisht dhe po. terminologjikisht. Po, mas miri, më thonë, për me hi kësaj teme, ulemat fillimisht e kanë e kanë trajtu, më thonë, aspektin gjuhësor, çka i bie es-salah. Ne dëgjojmë shpesh këtë fjalë, edhe nëpër ezanat tona. Muezini thotë hayya ala salah. Eja në namaz. Pra, më thonë, es-salah, nëse i kthehemi gjuhës arabe, ta shohim, më thonë, e ka manan, ka shumë manaja, shumë kuptime, po një ndër kuptimet që më e njohura është lutje. Lutje. Me u lut Zotit, me u përul Zotit, me kërku nga Zoti diçka. Zaten me namazin tonë ne kërkojmë nga Zoti, me vepra. Se ulemat thonë, ibadeti janë dy lloje, ibadeti që bëhet me kërkesë, Dua dua el mesele i thonë ulemaja, po. që kërkojmë nga Zoti, o Zot falëm, mëshiro. Kemi edhe du, edhe ibadet që më thonë me vepra ne kërkojmë rahmetin. Sikur është namazi. Ti bën ibadet pse? Me fitu razinë e Zotit, me fitu rahmetin e Allah. Ti me fjalë tjera i ke thonë Zot mëshiro. Momentin që e ke fal drekën, e ke fal ikindinë, e ke fal namazet, kjo i ka ra, më thonë që o Zot unë jam i nevojshëm për rahmetin tënd. Pra më thonë gjuhësisht më thonë namaz e sala i bje më thonë lutje. Kurse në sheriat, kur përmendet në terminologjinë islame, i bje më thonë e sala, i bje më thonë lutje që fillon me tekbir. Kështu fillon kjo, kjo adhurim, me tekbir dhe përfundon me selam. Që po. ka disa lëvizje të caktuara sikur është rukuja, sexhde, gjithë kjo bëhet me nijet të adhurimit ndaj Zotit. Kjo në sheriat kështu e, e ka manan, pra, më thonë e sala namazi. Po, a fjala namaz rrjedh prej persishtes, kjo ka. Po, nuk ka problem të në gjuhën tonë njihet kështu, më thonë, kurse në gjuhën arabe edhe në citatet e Kuranit dhe Sunetit e shohim që përmendet fjala as-salah. Po. Pra, më, në këtë mana që u përmend deri tash. Cila është pozita e namazit në Kuranin famëlartë? Shiko, më thonë, nëse nalmi me shfletu Kuranin famëlartë, do të shohim shumë ajete ka për namazin. Saqë ulemat kur kanë janë mundu me i numërue venet ku është përmend Kurani, ka prej ulemave thonë që arrin deri në 100 ajete, 100 vene në Kur'an përmendet namazi. E kjo tregon për peshën dhe madhështinë që ka kjo adhurim. Pra nuk është një ibadet i vogël, për këtë arsye duhet Nalmi gjatë leximit të Kuranit me i shiku këta ajete si si Zoti në disa forma e përmend namazin. Mundohemi t'i t'i përmendim këtë Po po, lirisht, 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 përmendni të kënaqshmi. Disa ajete ku ta shohim, do thonë madhështinë, peshën që ka që ka namazi. Namazi. Ë në ajetet e suret e fundit të Kuranit, është sura Al-Bayyina, aty është një ajet Allah subhanahu wa taala thotë wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Është një ajet në surën Al-Bayyina. Mana e këtij ajetit, Allah thotë, "Wa ma umiru", ata nuk ishin të urdhëruar me diçka tjetër, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu", vetëm se ta adhurojnë Allahun sinqerisht, duke qenë larg shirkut. Edhe thotë, vazhdon ai mirë pas shirkut, mi largu shirkut dhe imanit dhe adhurimit ndaj Zotit, vjen namazi. Wa yuqimu as-salah. Ta falin namazin. Edhe ta japin zeqatin. Edhe kjo është feja e vërtetë, thotë Allahu. Kjo është një ndër ajetet që flet për këtë adhurim. Një ajet tjetër në surën Ankebut Allahu thotë Utlu ma uhije ilejke minel kitab. Lexo nga libri i Allahut, që Allahu të ka zbrit prej qiellit tek Muhamedi alejhi selam pra është për Kurani. Wa aqimis salah. Dhe fale namazin. Menjëherë pas leximit të Kuranit, pas zbritjes së Kuranit, Allahu thotë fale namazin. Dhe vazhdon ajeti inna salate tenha anil fahshai wal munkar. Me të vërtetë namazi largon nga nga gjërat e, e, e këqija. Këtu e shohim edhe dobitë, do të folim pak më vonë inshallah po, dobitë e po. namazit. Është një ndër ajetet që flet që namazi ka efekt, ka efektin pozitiv. Pozitiv. Po. Tregohet një rast është edhe koment këtij ajetit. Po. Ë ka një sahabi ka, i ka thonë pejgamberit selam ja Rasulullah filoni po falet natën po nuk po i le do gjunahe. Pejgamberi i ka thonë atij sahabiut, a është tu fal filani? Po, është tu fal. Nëse vazhdon të falet do t'i lën ato gjynahe. Pra po. namazi do ta largon. Këtu do të duhet m'u nal pak te ky ajeti. Ne shohim ndonjëherë do namazli ton, do xhematli ton me vite falen edhe nuk ka lënë ndonjë efekt namazi. Pra këtu ulemat thonë ose Allah nuk e ka thonë të vërtetën, gjë që nuk pranohet kjo, Allah ka thonë të vërtetën që namazi të largon prej punëve të këqija, ose namazi jo nuk është në rregull. Kështu që me, mekanikisht e ka. Po, kështu që i bie me thonë namazi jo nuk është në rregull. Tash duhet mu shiku namazi se si e falmi. Këtu hin çështja e nijetit, këtu hin forma e namazit, meditimi, meditimi. Do thonë as sa më tepër ne i jemi të kujdesshëm ndaj namazit, do ta shohim që namazi ka me dhonë edhe efektin jashtë xhamisë. Po, da. Se kjo është me thonë, nuk është ne nuk kemi adhurues të Zotit vetëm në xhami mrena. Po vetëm kur falemi e njohim Zotin, si të dalim jashtë namazit, unë bëj çka du. Kjo një gjë, një, një kuptim i gabushëm. Pra këtu e shohim që namazin këtë ajet në suren Ankebut, e shohim që namazi të largon prej prej punëve të këqija. Domethënë në xhami shkoj e fali namazin me meditim, me përkushtim, që mu bo i mirë. Edhe kur dal jashtë xhamisë, mos me përgoju, mos me me rrejt, mos me bo dallavere, mos me bo gjynahe, mos me me kon i mirë. Që kjo është qëllimi namaz. Që kjo është më, si ka mundësi ti Allah i bie në sexhde. I thua Zot, ty të adhuroj. Vetëm ti o Zot kërkoj faljen tënde, rahmetin tënd, kështu jashtë kur del nuk e kërkon rahmetin e Allahut. Pra ti ke ra ke ra ndesh me veten. Po, da, po. Nëse ke synu razinë e Zotit dhe xhenetin mrena namazit, kështu që i bën njëjtë synimet me qenë edhe jashtë namazit. Po, da, po. Dhe si e më, kjo, për këtë arsye duhet me, ne ibadet na edukon njëra tjetrën. Ulemat tu më kujtu edhe një gjë interesante me përmend, ibadeti ta çon me bën ibadet tjetër. Po. Sikur gjynahi që ta çel derën e gjynahit, edhe ibadeti e njëjta gjë. Ibn Qayyim ka me këtë këtë rregull, thotë që çdo gjynah që e bën robi, thotë është derë e gjynahit tjetër që vjen. E merr guximin mi dal Allahut karshi. Astaghfirullah. Kurse ibadeti duhet me të çu deri në ibadetin tjetër. Për si themi namaz ke fal, ke e ke Allah në sexhde, e ke bo për hir të Zotit. Kjo duhet me lënë një efekt. Kjo duhet me ta pru ibadetin tjetër mas namazit. Atë kujdesin ndaj në tregti, me kojshinë, me vëlla. Po do sjella me kojshi, po. Po ka shumë sene këto. Tash duhet me pas kujdes, me thonë namazi jon duhet me na eduku, me thonë, mos edhe edhe nuk kanë faj ndonjëherë kur thon disa, ndoshta e thon me nijet të keq, po, po është me po. vend, me thon, kur thon do namazli, më bëjnë bëjnë këtë zezat. Po. I bëjnë këtë punë të këqija dhe falen. Po. Kjo me, me një aspekt është në rregull. Po nëse është kjo fjalë që mi hik namazit, ka disa e po, po. këtë këtë vesvese, thonë që bëjnë një do edhe fal edhe kështu që unë nuk fal. I bëjnë një zezë apo? Edhe arsye e arsye sikur arsyeton vetë mos po, më fal. Po, po. Kjo është një gabim, më thonë. Gabim, ne po. ne themi namazi duhet me të largue. Po a ka njerëz që s'i ka largu namazi, ka. E ka kry obligimin e Zotit farzin, kështu që më thonë efektin s'ia ka dhënë si duhet, më thonë ky adhurim ky namaz. Po. Kjo ishte një ajet tjetër. Po. Dalmi te një ajet tjetër, ka shta shumë ajete. Po, po, po. Ë, po do të më kënaq kënaqemi kur i lexojmë këto ajete. Po, inshallah, veç lexo, u kënaqa. E shohim më thonë atë pozitë e madhështinë e këtij e këtij ibadeti. Po. Është një ajet kuranor, Allahu thotë. se ne e shohim ka nxitje me u fal, po ka edhe kërcënim nëherë. Se imani, kështu është më, imani ndërtohet mes dyjave. Kemi shumë ajete Allah na nxit për xhenet, për punë të mira, po njëjtën kohë na edhe na frikson me zjarr xhehenemit, me gjunahe që mos me bo gjunah. Një ndër ajetet që është kërcënuese për ata që s'falen, Allah e përmend në surën Mudethir, është një ajet Allahu thot ma salakakum fi saqar. Xhenetlit me thonë ka me bo muhabet mes veti. Jo veç xhenetlit, po edhe xhenetlit me xhehenemlit do të folin. Edhe disa xhenetlit do të pyesin xhehenemlit, çka ju bëri juve që erdhët në Sakar. Sakar është një ndër një ndër gropat e xhehenemit. E do ta pyete ky xhenetli, do ta pyete xhehenemlin, çka çka të bëri ti pse erdhe në Sakar. Ky ka me thonë Allah e tregon, edhe kjo është hak. Allah ka Allah ka tregue, qalu lam naku min al musallin. Ne nuk ishmi prej atyre që falshim namaz në dunja. Xhenemlit kanë me thonë. Kanë me thonë xhenemlit. Pra kjo Kjo shkruan në Kur'an. Kjo është, po thonë, citat drejt për drejt, mund mund me thonë që është sebeb namazi me çu deri në xhehenem. Nëse nuk Subhanallah. Këtë arsye, me thonë, është farzi, është obligim i prem i Zotit, me thonë. Ku mos me e fal namazin? Këtë arsye, me thonë, kjo duhet me na nxit neve, me na me kuptu seriozisht punën e namazit. Si Nuk ka hajgare. Jo, valla mirë, si të kem kohë falna. Ose aq si të m'bjere vakti, ose si të m'dalë gjumi, nuk e ka prioritet namazin. Është mirë mu fal. Si të gjej vakt, ose kur të lirona, kur do të punës, ose Ma bën Allah që po ndërprej. I fal ke besh vakt namaz, po. kur kur e dojnë me lavdu. O vëlla, kjo është obligim, nuk ka. O vëlla, për këtë musliman. Po. Alhamdulillah, me thonë, pra shikojmë shikojmë ajetin se është kërcënuese, me thonë, ai që s'falet, me thonë dënohet me zjarr xhehenemit. Allah na. Allahu na rujt, subhanallah. Kjo është një ajet. Ajeti tjetër, Allahu thotë në Kur'an në surën Bekare, hafidhu ala salavati wa salati al-wusta. Ruani namazet dhe namazin e mesëm. Ikindia është për qëllim. Ë këtu çka i bie kjo me rujt namazet? Ë kur nalmi se ajetet mes veti njëra tjetrën e komentojnë. Po. Në surën Mu'minun Allah i përmend do sifatet besimtarëve, kad aflaha al-mu'minun. Fillon surja al-Mu'minun me këta ajete, kanë shpëtuar besimtarët. Aty Allah i numëron disa sifate të besimtarëve të shpëtuar. Një ndër ta thotë Allahu walladhina hum fi salatihim khashi'un. Ata namazin jo që e falin, po e falin të përulur para Zotit. Edhe përfundon me namaz. I përmend disa sifate tjera, e japin zekatin, i largohen gjërave të kota, i përmend disa sifate, i largohen, me thonë, e ruajnë nderin e tyre, e shumë do sifate, në fund prap Zoti përfundon me namaz. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Qëta krejt, me thonë, qëta besimtarët e mi të shpëtum, thotë e ruajnë namazin. Këtu përmend ajetin surën Bekare, e ruajnë namazin. Ruajnë namazet edhe namazin e ikindisë. Në surën Mu'minun e shohim që sifatet e besimtarëve shpëtum ata e ruajnë namazin. Çka ata që kanë me shpëtu ditën e gjykimit. Çka i bie me rujt namazin? Ulemat ka disa komente këtu. Një ndër komentet me thonë me fal në vaktin e vet. Si t'i vjen vakti menjëherë me kon i kujdes. Nalmi çto. Kur është vakti? Po namaz, me thonë, ato pesë kohët e namazit janë të caktume në sheriat, mësohen nëpër nëpër librat e fikhut, me thonë koha e sabahit, koha e drekës, ikindisë, akshamit dhe jacia, mo. Ato Po dihet në takvim sa në sa ora. Po nëse vonojmë pak, Po, nëse nëse vonohet pak nuk ka nuk ka problem, me thonë, po disa nuk ka ik koha tjetër e namazit. Ka disa kohë. A, a pranohet namazi, më fal që a pranohet namazi i drekës Nëse e fali 20 minuta para iqin, para se me thirr iqindia. Po, po, po pranohet. Nuk ka problem, por nuk preferohet. E e qeky rregull me vanu ikindinë bëre para akshamit, që do 20 minuta, po. këtu ka tani ulemat e medhhebit Hanefi e kanë mekruh tahrimen afër haramit me me lon namazin deri edhe pse dush me fal edhe në këtë kohë dush me fal po. por ki ki shkel me thon me një me një ndalesë se janë do hadithe për na kanë ndalu me me fal namaz disa kohë caktume një ndër kohët është me fal namaz para para akshamit. Para akshamit. Pra po ti e ke vanu ikindinë deri në një kohë që ndalohet po, namazi, kështu do të thonë te ikindia kështu është më e ashpër çështja. Te ikindia po. Gjithashtu edhe te, te sabahi me falën tu lind dielli. Po. Sepse dush me fal, e ke obligim me falën, mm. por për shkak që e ke vonue, masi ka dal dielli, edhe tu dal dielli, këtë rast me thonë ti ke bën një çfarë shkelje me një aspekt tjetër, se ke fal në kohën kur ndalohet, e ke kry farz, dush me krye, s'dush me po. vanue, por ke bo një çfarë shkelje të një dispozite që s'bën mu fal në ta kohë. Kjo vlen vetëm për sabah dhe ikindi. Kurse në vakte tjera, si mos i thave me vanu drekën deri para ikindi nuk prish punë. Por e mira të mira me fal vak, vaktin e vet, edhe me fal me xhemat. E si thash me rujt namazin. Një ndër format është me rujt me fal kohë, si thash. Tjetra është me thon me me fal në formën e duhur. Me me dhon tamam rukujën, sexhden. Ka ardhur një hadith, pejgamberi ka treguar, ka marrë një person ditën e gjykimit 60 vjet është fal. Asnjë namaz nuk i pranohet. Subhanallah. Kur pejgamberi ka treguar arsyen, ka thonë se ka plotësuar rukujën, se ka plotësuar sexhden. E prandaj shumë dhe muslimanë nëpër xhamia, Domethonë e sheh sa shkon ruku, mirë çohet prej prej rukujës. Hala edhe një herë s'ka thonë mirë si duhet, domethonë s'është qetësu namaz. Shpejt e shpejt. Shpejt e shpejt, domethonë. E dimë edhe atë rastin është në Buhari dhe Muslim hadithi, ai sahabiu që ka hi në xhami dhe është falë me një qosh, edhe pasi u ka falë ka ardhur te pejgamberi i ka dhënë selam. Pejgamberi ka kthy selam ka thonë shko falu edhe një herë s'je falë. Shkon falet për së dyti kthehet, prapë i jep selam, ja kthen selamin, i thotë për së dyti shko falu se s'je falë. Tre herë e ka kthy. Herën e katërt i thotë prapë shko falu se s'je fal. Thotë ja Resulullah, thotë nuk di ma mirë. Qysh falet namazi. Pejgamberi i Allahut është çue para krejt sahabëve dhe dhe ja ka e ka përshkrujt namazin. Te ky hadithi përmendet do detaj interesant, një ndër detajet përmendet i ka thonën kur çohu në këmbë kthehu ka kibla. Edhe merr tekbir dhe lexo diçka nga Kurani. Edhe kur shkosh në ruku qetësohu në ruku. Ka përmend fjalën qetëso. Kur kthehesh nga rukuja në në kijam, thotë qetëso në kijam. Kur shkosh në sexhde, qetëso në sexhde. E ka përmend disa herë qetësimin. Ulemat kur e kanë diskutuar këtë hadith, e kanë kanë nxjerrë mësime, kanë thonë problemi i këtij sahabiut ka qenë nuk është qetësu në namaz. Kur ka shku në ruku, nuk s'ka nejt. Se ulemat thonë, ka ulema që thonë shtyllë e namazit është qetësia në namaz. Ka prej tyre thonë që është vaxhib me u qetësu në namaz. Jo më thonë, menjëherë sa shkosh ruku, ala pa thonë një herë subhan rabbil adhim u ngrit. Ose nuk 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 ngrit qysh duhet në gjys rrugës, kthehet prap e vazhdon sexhden. E këta lëvizje, shiko, ky person është fal 60 vjet. Vjen ditën e gjykimit është mundue edhe nuk i pranohet asnjë namaz. Arsyeja pse s'e ka plotësue rukun, s'e ka plotësue sexhden. Tash me pas kujdes, Allah thotë runi namazet. Pra jo veç që dush mu fal, po edhe me fal formën e duhur. Kjo një. Një ndër pika tjera është edhe çështja e nijetit. Ne dina ajetin, është prej ajeteve të shkurta, këtë ne dina përmendsh, Allah thot fa wailul lil musallin. Mjerë për ata që falen. Sot ne dina që të mu fal, pse mu fal, pse mjerë për ata i cili falet. Vazhdon ajeti alladhina hum an salatihim sahun. Ata e vonojnë namazin. Çka tjetër o Zot? Alladhina hum yura'un. Ata e falin për syefaqësi. Që thash hafidhun, e ruajnë namazin, i bie me fal në vakt, i bie edhe me e fal për hir të Allahut. Jo, më thonë, ka, ka, e kemi ne, do, dikush do, nëse jena, jena me një mexhlis, disa shokë që i falë, falen. Nëse nuk ka dikush që i falë, nuk falet, e lë namazin. Po, do. Kjo është problem, më thonë. Për Allah, jo për shok. Për hir të Allahut është mu falë, dhe kjo obligim, më thonë. S'ban po. veç kur të kesh njerëz, kur të kesh kur të kesh dikan afër ti mu falën. Se është një ndër sifatet e njerëzve e mjerë për këta njerëz, Allah thotë. Ka disa një koment tjetër është Uejl është një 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 vend xhehenem. Mjerë për këta që e kanë falë namazin, po falë është për ata që s'falen. që është e kryme. Për ata që falen, po nuk e kryjnë qysh duhet namazin. Ta si më namazi duhet mu rujt. Se si e besojmë në disa vende, pra u përmend kjo çështje, ë si thashë ajeti hafidhu ala salawat, ruani namazet. Pra me rujt formën e saj, me fal në vaktin e saj, me rujt nijetin, me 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 plotësu rukujën, sexhden, më thonë me gjitha aspektet. Tani me lejen e Zotit ka me dhënë atë efektin e vet pozitiv namazi. Po, kjo është ajo një ndër sebepe pse namazi jonë më nuk ka nuk ka efekt. Kjo ishte disa ajete. Një ndër ajetet tjera, lënë se besimtarët mu fal vet, në Kur'an e shohim disa vende, Allah na urdhëron edhe edhe familjen me urdhëru për namaz. Allah më përmend më thonë në Kur'an edhe te Lukmani alayhis salam kur jep këshilla djalit vet, edhe shohim në një vend tjetër, Allah thot wa amur ahlaka bis salati wastabir alejha. Urdhëroje familjen tënde me namaz edhe ti duro në namaz, edhe ti vazhdo me fal namaz. Edhe kjo e shohim që nëse ia don të mirën një herë fillimisht vetes, duhet me ia dashë edhe të mirën edhe familjes tonë. Po, da. Pra, me lënë atë efektin, më thonë, pozitiv edhe te familja me fëmijët e tonë, që është një një e, një sakrificë e madhe. Dashuri e vërtetë po. është jo fjala të dua, po fjala hajde namaz. Hajde namaz, më thonë. Këta si pejgamberi thotë, çka thotë për fëmijën? Kur të bën fëmija 7 vjet, urdhëroje për namaz. Kur të bëhet 10 vjet, më thonë atëherë çka mi bë? Nëse nuk fal, atë ka pak me përdor ndaj ndaj mjet tjetër, më thonë të edukimit. Thot njëri prej ulemave, thot subhanallah, thot paramendoni 3 vjet nëse prindi për 5 herë në ditë ja thot fëmijës vet. Fal namaz, fal namaz, fal. I bie më thonë me qindra herë me ndëgjue prej babës që duhet mu fal. Kur t'i bëhet 10 vjet, paramendo ka çdo ditë ka 5 namaze, herë 3 vite, sa i bie më thonë, numër i madh. Paramendo një, një fëmijë me ngu, me ngu pi babës vet këtë fjalë 5 herë në ditë. Edhe thotë thotë thot ky shejh, thotë fëmija nuk e ka obligim mu fal, edhe nëse s'falet. Po ne. Për për arsye për po jap një këshillë për prindërit, po. edhe nëse s'falet fëmija, ti ke obligim me i thon, ai nuk e ka obligim mu fal. Në qartë. Mon ti si prind dush me i thon falu. Edhe nëse s'falet lene. Mos ja impono me zor, po, da. por insisto, me thonë, me ja kujtue, se pejgamberi thotë, urdhëroni fëmijët për namaz, edhe pse ai s'e ka obligim, mu falë. Jo, jo, jo. Pra këtu e kuptojmë që ne falemi për veti, me pas edhe edhe kjo çështje në Kur'an për përmend. Gjithashtu e kemi edhe ajetin tjetër në këshillat e Lukmanit që ja djalit vet, Allah po. thot në e, ja bunayya aqimis salah i thot. O djalë, o djalë, o djali im thot, fale namazin wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar. Edhe urdhëro në të mirë ndalo nga e keqja. Edhe këtu e shohim që kjo çështje është madhore, por lëre se duhet me i thon, por edhe ne si prind duhet me lut Allahun që Zoti me na mësu neve fillimisht mu fal edhe fëmijët e tonë. Është ajeti, është ajeti ë Allah thot për kur e përmend në surën Ibrahim, i përmend ato disa detaje rreth Ibrahimit alayhis salam, kur e çon Haxherën në Mekë, e lën në Mekë, po. aty është disa disa mësime ka te kjo surja. Po. Një ndër detajet aty përmendet Ibrahimi alayhis salam e kishte lut Zotin, i kishte thonë o Zot, Rabbi xh'alni muqime salati wa min dhurriyyati. Rabbena taqabbal minna. O Zot më bën mua dhe pasardhësit e mi prej atyre që do të falin namaz. O Zot ma prano këtë lutje. Pra Ibrahimi pejgamberi i Zotit e luti Allahun që Zoti këtij fillimisht më ja mundsu mu fal. Se a, ti që falesh, mos ja mbështet këtë nimet vetes. Po. Se ka shumë më të mençëm se ti, me fakulteta, me doktoratura, ndoshta s'e din derën, derën E e xhamisë. xhamisë, nuk e din ibadetin. Jo që ne kemi bërë shumë hulumtime mëdha që kemi ardhur përfundim që namazi është obligim. Po ta ka bërë dashur Allahu imanin, ta ka zgjedh, ta, ta ka mbush zemrën me iman dhe ke kuptuar që namaz duhet me lon. Për këtë arsye Allahu thotë në Kur'an, "Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman." Allah e bëri të dashur në zemrat tuaja imanin. Habbaba ilaykum wa karra ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan dhe ka bërë të urrejtur për juve kufrin, gjynahet, punë të këqija më. Pra më thonë, ne, më thonë me këtë duan e Ibrahimit, e shohim që e, ne duhet ta lutmi Allahun për veti, Zoti na forcon këtë rrugë, namaz, në ibadete, po edhe për familjarët e tonë. Pra këto ishin disa ajete dhe ka shumë ajete, si thashë në fillim, ë ndoshta afërsisht 100 vende në Kur'an përmendet çështja e namazit. Alhamdulillah. Alhamdulillah, inshallah Allahu na bën prej namazfalësve o hoxhë i nderum. Amin, amin. Cila është pozita e namazit në sunetin e të dërguarit tonë sallallahu alaihi wasallam? Sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu si përmenda në fillim shumë vende, ashtu si përmenda shumë vende në Kur'an, edhe në Sunet e ki shumë. Po. Po si është një ibadet i madhështor kjo i bie që pejgamberi sa e ka përmend shumë vende, në shumë, më thonë situata. Do të përmend disa hadithe, ta shohim pozitën e namazit në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ne e kemi traditë, ehli suneti e ka traditë, çdo çështje fillimisht e shikojmë Kur'anin. Po. Kjo është burimi jonë, numër 1. Tani kthehemi te suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, numër 2. Tani shikojmë sahabët që kanë thonë, gjeneratën e parë, tani shikojmë ulemat e medhhebeve që kanë thonë, kështu ne ndërtojmë dinin tonë. Po, kjo kështu është Islami, jo sikur do çka kanë dalë në TikTok veç Kur'an thonë. Veç Kur'an. Kjo është gabim, më thonë. Pa pa atyre, Po, s'ka është. S'ka, më thonë, kjo është çështje në ata ata çka thonë, e përmendën në fillim as-sala. Ata e marrin thonë në Kur'an është përmend namazi, është përmend pesë herë. Ka thonë kush ne pesë herë në ditë po lutemi. S'ka nevojë me bo ruku se ku shkruan në Kur'an. I themi, nuk shkruan ndoshta në Kur'an detaje namazit, po e kemi në sunet. Po, da. Sunet është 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 përshkru komplet në detaje si falet namazi. Ti nëse shkut, më thon, Kur'anin prej sunetit, ti shumë gjëra ka, ka me t'ik prej islamit. E vërtet. Se ky libër nuk ka zbrit pa pejgamber. Pse Allah mos që pas nevojë për sunet, atë siç dash me ja çu pejgamberit selam Kur'anin, me ja Po, zbrit. da. Me ja çu belon që dikuni mesin e njerëzve Kur'anin, marrë ose melaqe Xhebrili me me, me lon Kur'anin dikuni në xhami dhe me hec. Po. Pa e ka çu Allahu e, Kur'anin, e, më thon, në mesin e njerëzve, në një njeri që është njeri, Muhamedi sallam është pejgamber, po është edhe njeri në të njëjtën kohë. Ai ka hënë, ka pi, ka flejt, është martu, është smu, si këtë njerëzit tjerë. Po. Me qenë shembull për neve. Me pa në çka i bën namazin në Kur'an, që duhet mu fal. Po kjo është, për arsye neve shumë na intereson ë Hadithi. suneti pejgamberi sa çka ka thonë për namazin. Sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është burimi jonë, më thonë, Po. një ndër burimet e sunetit. Si thash ka shumë, do të më mundon dy vetë disa prej tyre. Hadithi më madhështor kryesor në këtë meselë është hadithi pejgamberi ka thënë bunjel islamu ala khams. Islami është ndërtuar mbi pesë shtylla. Pejgamberi thotë en yuwahidullah, ta njësoni Allahun. Wa iqami salah, ta falni namazin, që vjen mas shahadetit, mas tauhidit. Wa ita'i zakat, ta jepni zakatin, wa siyami Ramadan, ta agjëroni muajin e Ramazanit edhe wal hajj, edhe ta edhe ta kryeni haxhin. Ky hadithi, më thonë, e shohim që një ndër shtyllat e Islamit që nga edhe edhe namazi. Ulemat interesant kur folin për për, e, për shtyllat e Islamit, thonë namazi, namaz mrena i kemi këta katër shtylla tjera. Çka i bie kjo? Shahadetin ku e kemi në namaz? E përsëritmi në tejat. E keni vrejt, më thonë, Për me bo dikush musliman ne duhet me thonë fillimisht ai pa kon namaz. Por në namaz, me thonë, e ja përkujtojmë vetes, me thonë, në teshehud, themi atë, pasi që lexojmë tehijatin, lexojmë edhe shahadetin. Eshhadu en la ilaha illa Allah, wa eshhadu anna Muhammeden abduhu. Pra me thonë namaz mrena, ka ka shahadet. Po. Tani me thonë namazi, si do e ditë, është praktik. A zeqati qysh namaz, a ka zeqat mrena namaz? Ka. Thonë ulemaja, njeriu për, për, për me fitu pasuri, që marrë në fund me dhonë zeqat, i duhet kohë. Apo, me thonë, pa do kohë që me fitu pasuri, nuk s'mush me arritë me dhonë zeqat. E kjo që është ndër një, një ndër mjetet kryesor për me fitu pasuri që është koha, ti e ki da. Për çka e ki da? Për namaz. Mm. Sikur ti me thonë praktikisht me thonë nga ajo që ku është ku është parja, ku është me thonë ti e ke lënë gjys edhe i kthy Allahut ke fal namaz, kjo është çfarë forma zeqat. Ti me thonë pi asaj pasurie që ke synu zeqat me dhon, i ke thonë deri unë kam drejt si ka hi vakti namaz unë nala. Kjo praktikisht është sikur edhe ke dhënë zeqatin. Ku kemi e, agjërim, kemi agjërim. Se një ndër meselet gjatë namazit ndalohet haja dhe pija. Po. Ndalohen marrëdhëniet intime, që është agjërimi i ka këta. Ndalohet me bo muhabet. Pse se se ti sikur je lidh me Zotin. Pra ka në farë mënyre agjërim mrena namazit. Haxhi pse? Haxhi në 5 ditë ka kthehemi, me thonë. Ka kibla. Ka kibla, një ndër kushtet e namazit është kthimi ka kibla. Pra shikon namazi sikur këta shtyllat i, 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 i lidh, me thonë. Ti ti ripërtrin zemrën tënde. Imanin e besimtarit ripërtrin këta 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 shtylla tjera që janë edhe kate tjera. Pra kjo është një ndër hadithet kryesore që flet për këtë mesele, pra bunjel islam ala khams, islami është mbi pesë shtylla. Kjo është një ndër hadithet. Një hadith tjetër, ë pejgamberi namazin shumë do hadithe e ka e ka veç një do ta përmendi, e ka përmend që namazi është pastrim nga gjynahet. Pra falja jonë e namazit është sebeb Allah me ti me ti fal gjynahet. Është një hadith interesant e, e transmeton Imam Buhariu. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum." Pra sa ka thonë një shembull. Çka mendoni ka thonë sahabëve nëse ndonjëri nga ju e ka pranë shtëpisë e ka një lum, një rrek e ka. Yaghtasilu minhu kullu yawmin khamsa marrat. Edhe te ky lumi lahet pesë herë në ditë. Çka mendoni për këtë lum? Edhe ka thënë pejgamberi hel yabqa min denesihi shay. A thu që ti person që është la pesë herë në ditë te ky lumi, i mbet diçka nga llomet që mund njeri mu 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 fëlliq? Sahabët kanë thënë kalu la yabqa min denesihi shay'un ya Rasulullah. S'i mbet asgjë ya Rasulullah nëse la ndonjëri prej neve pesë herë në ditë te një lum. Ka thënë pejgamberi fa dhalika mathalu salawat al-khams. Ka thënë kështu është shembulli i pesë kohëve të namazit. Ka thënë pejgamberi yamhu Allahu bihinna al-khataya. Allahu me këta pesë namaze va shtin juve gjynahet. Ka edhe hadithe tjera që me thonë që ka thonë pejgamberi prej namazit namazin tjetër është pastrim. Kjo pi bi ka hoxhë, sikur një njeri i cili ta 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 thjeshtësojmë pak që ta kuptojnë hadithin më mirë. Gjithë ditën rri rreth plazhës, edhe lahet, Ai është i pastër, s'ka. A kupton, ç'është i vika? Vërtet, vërtet, bash ashtu e më. Me thonë, namazi është një, këtu e kemi të abdes njëse. As ka thonë pejgamberi njeri kur merr abdes. Që ashtu që shpikojnë ata nga nga gjymtyrët kur më ku i lami për abdes, ashtu si shpikon ujë, ashtu bin gjynahet, ka thonë pejgamberi. Edhe abdesti, pra që se është pjesë e namazit. Po, da. Pa pa abdes nuk ka namaz. Pra kjo është një ndër hadithet që flet për për peshën që e me thonë edhe që është sebeb Allah me na fal gjynahet. Alhamdulillah. Ky është hadithi i dytë. Hadithi i tretë e, janë do hadithe interesant. Pejgamberi ka përmend që ai që s'fal namaz e, rrezikohet mu cilësu edhe sikur jo besimtar. Me thonë, pse kështu ne? Do të thosh, çka mund me kon namazi me jo besim? Ne e dina se vepra në, nëse njeri e bën një gjynah nuk del nga imani, kështu është kjo rregull e sunetit është. Po. po pse në do hadithe e shohim, pejgamberi ka përmend që lënia e namazit është sebeb njeri me dalë edhe prej imanit. Ë shembull më mirë në Kur'an e kemi rastin e Iblisit. Ne dina rastin kur Allah ka kriju Ademin alayhis salam ka thonë bjeri sexhde n'shenjë respektit. Nuk pranoi Iblisi. Tregoi mendjemadhësi dhe i tha o Zot unë jam i krijuar prej zjarmit, Ademi është krijuar prej prej prej, prej lloçit. Tha Iblisi zjarri është më i mirë se sa se sa lloçi. Kështu që tregon një çfarë arsye, por kjo arsye s'u pranu edhe tregoi mendjemadhësi. Ulemaja thonë një njeri që s'fal namaz, po, pesë ditë thirret ezani, hayya ala salah, hayya ala falah, ka një çfarë hise të mendjemadhësisë. Pra më dikush me thirr pesë ditë, eja, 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 eja. Jo veç një ditë me vite, 10 vjet, 20 vjet, 30 vjet, sa ka qenë gjallë, e ka ndëgju thirrjen e Zotit, hayya ala salah, hayya ala falah. Edhe ti nuk nuk i përgjigjesh kësaj thirrje, kjo ka tregon diçka. E një ndër hadithet që janë një dy hadithe, ta shohim, pejgamberi ka cilësu ai që nuk falet, që ka ra me thonë kufër. Ka thonë pejgamberi selam, inna bejna ar-rajuli wa bejna ash-shirki wal kufri tarku as-salah. Mes shirkut dhe kufrit thot është është lënia e namazit. Një vijë që e ndan dikan, me thonë që bëhet, që bëhet jo besimtar është çështja e namazit. Në një hadith tjetër po thotë pejgamberi el ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Ka thotë kontrata mes neve dhe jo besimtarëve është namazi. Ai i cili e le atë e ka prish kontratën. Subhanallah. Ulemat me thonë kur nalën mbi tregu këto hadithe, tani këtu e, i kemi dy dy mendime të ulemave. Që i kanë trajtu, na intereson këta, se dikush mund me marrë kështu bukfando këto hadithe dhe me thonë që e njoh filoni s'falet qafir kanë. Nuk shër, nuk është kështu kjo çështje. Ulemat e Ehli Sunnetit kur i nalin i analizojnë këto hadithe edhe thonë çka ka pas për qëllim me me kufrin që është përmendën në këto hadithe. Një ndër kuptimet është kufri i vogël. Ne dina se kufri janë dy lloje. Kufri që qet prej imanit, edhe kufri që është i vogël që nuk qet është gjynah i madh, por nuk e qet personin nga nga Islami. E kanë thonë, këto hadithe flasin për kufrin e vogël. Pra çështja e namazit nuk është gjë e vogël. Me thonë në çfarë mënyrë është kufër, në çfarë mënyrë masi e tregohet, por nuk e kanë nxjerr personin nga nga imani. E këtë mendim e ka shumica e dijetarëve. Këtu hin medhhebi Hanefi, hin Malikit, Shafit, por te Hanbelit është një mendim ndryshe, ata kanë marrë kështu bukfando. Kanë thonë kush e le qoftë edhe një namaz, ka prej tyre që kanë, ka do kanë thonë kush i le krejt namazet. Ai domethonë del prej fesë me këto hadithe që i përmendëm. Pra është një çështje e diskutuar mes e dijetarëve. Mjafton mos me kon pjesë e këtij debatit me e fal namaz. Sa qëllimi kjo ishte, pse përmenda. Po dhe. Me ta dhënë atë at, pozitën në zemrën tënde, Ulemat ta kanë diskutuar çështjen tënde, a a je hala pjesë e Islamit nuk je nëse nuk falesh. Sepse shumica janë e ulemave që një nuk del nga fe. Është mëkat i madh, nuk krahasohet. Bile është prej mëkat më të mëdha se krejt gjynahet tjera. Kështu ka ulema që kanë thënë. Pse me pi raki e se zina. Po mendon, do të thotë, ndoshta shumë më të madhe, shumë ndoshta dikush me pi një një gotë me pi alkool, është shumë shumë më të madhe, sa dikush se kalon s'falet asnjë, s'ia bën s'ia bën as e kena gajle as nuk e këshillon ndoshta mu fal. Edhe pse kjo është më e madhe se kjo tjetra. Domethënë, mosfalja e një namazit është gjynah më i madh se sa me pi vodka raki shembull. E vërtetë kjo është. E vërtetë. Po kjo është do të thotë që ne e e, e normalizojmë çështjen e alkoolit. Kështu po de. Kjo kuptohet, po duhet vallai, kështu hoxha ka thonë unë po falem, kështu që i bie këtë tjera të bani. Po të po. Kjo nuk është. Kjo do të pas, kjo mund të thonë hile shejtanit. Hile shejtanit. Po. Deri te Po dhe masi kanë kështu. Masi kanë unë po falem, masi unë e bëj më atë punë më të madhe në Islam, këto tjerat unë s'paskam gajle pse pse i bëjmë. Kjo shiko, e vetë e përmend që themi që në herë dëgjojmë do muhabete, dikush i dëgjon këto hadithe, i thon i thot filonit ti je qafir. Rregull ka ulema që kanë thonë, por edhe nëse je në atë mendimin që Bëhet njeri qafir ka këtu procedurë kush duhet mi thonë ti je qafir gjykata islame ne jena thirrës ne duhet mi nxit njerëzit për namaz absolut e jo gjykata ne gabojnë atë herë atë do të ri me atë vullnetin që kanë atë dashamirësinë që kanë për islamin mundon në herë me thonë në këtë formë me thonë me gjyku njerëz jo ne jena thirrës duhet me harru këtë pejgamberi në Mekë ishte thirrës Në Medine kur e boni vendin e vet, shtetin e vet, atëherë me thonë mur masa të ndryshme, me thonë dënimit, kurse gjatë periudhës mekase, pejgamberi boni sabër, i thirrte njerëz natë e ditë. Edhe ne, nëse familjen tonë nuk falet dikush, nga familja, kushdo që janë shok, ne duhet me insistu me fa, me, me jo me me gjyku njerëz ti qafir, kështu që me thonë lene, u rahatova që e bona qafir dhe kështu që ne, ne të ecim, me thonë. Po, po. Jo, ma, përkundrazi ne këto ne ta shërbejnë neve që me kap atë madhështinë e namazit. Kjo ishte një ndër hadithet. Hadithi tjetër ë për kiametin. Me thonë pejgamberi tregon me një hadith që ë puna e parë që do të pyetet njeri në ahiret, në mahsher, që është një ndër kushtet e imanit, besimi në ahiret, është çështja e namazit. Si do pyetet o? Subhanallah. Çështja e hadithit do do ta citoj hadithin. Po, citoje. Do ta është interesant, me thonë pejgamberi ka përmend detaje qysh ka mu pyet njeriu në ahiret. Ka thënë pejgamberi selam, sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasibu an-nasu bi yawm al-qiyamah min a'mal as-salah. Puna e parë ka thënë pejgamberi selam që do të pyetet njeriu nga veprat që ka bën në dunja është namazi. E thotë pejgamberi selam, yaqulu rabbuna azza wa jall, çka është forma? Allah ka do të thotë Azza wa jall malaikat wa huwa a'lam. Do të thotë Zoti subhanahu wa taala melaqeve. Çka do të thotë? Undhuru min salati abdi, atammaha am naqasaha. Allah do të thotë melaqeve. O melaqet e mia, shikojeni robi im, a i ka plotësuar namazet apo nuk i ka plotësuar. Kjo kështu do të jetë forma e pyetjes. Dhe namazet e këtë jetës. Po, këtë jetës, sa ta shohim. Fa in kanat tammatan. Kutibet lehu tameten. Nëse i ka bo tamam krejt, i ka falë pa pa mangësi, thot atij do t'i plotësohet, do ketë do ketë problem. Wa in kanat intaqasa minha shay'un, po nëse ka ndodhur që i kanë hik do namaze, ka thënë pejgamberi atëherë Allah ka me ndërhy ka me thonë undhuru hal li abdi min tatawu. Shikoni robi im farzet paska mangësi, po shikoni a ka ndonjë ndonjë nafile, ndonjë vepër vullnetare, ndonjë namaz vullnetar a ka. Fa in kan lahu tatawu, Allah ka me thonë nëse ka ndonjë nafile, etimmu li abdi faridate. Atëherë merrni këtë nafilen dhe shtjeni te kategoria e farzeve. Këta si e thonë ulemaja, nafilet në ditën e kiametit do të do të shndërrohen farze në ato farze që s'i ke falë. Për këtë arsye kjo në të në shërben si mësim për neve, mos me i lon sunetet e namazeve. E sidomos ata 12 sunete që janë para namazit dhe mbas namazit, edhe ka vazhduar e e wa tu'khadhu al-a'mal ala dhakum. Dhe kështu në këtë formë, do thonë njeriu mbas namazit ka me vazhdu pyetje tjera. Nëse ka me pas lehtë te, na, te çështja e namazit, mbrapa ka me pas edhe më lehtë. Po nëse te namazi ka me dështu, po. mbrapa ka me pas edhe më vështirë. Po. Jo, domethënë thirrja është me i fal synetet. Po. Sabahi i ka dy synet, dy rekat. Po. Dreka i ka katër para, katër mbrapa, po. po edhe dy, dy mbrapa. Dy mbrapa, po. Dy mbrapa. Iqinia Njëjtë ashtu, akshami, i dina, jacia po. këtë synet. E tash, këto synete, për këto synete, nuk do të pyetmi ditën e gjykimit. Pse, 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 pse i keni falë ose pse s'i keni falë? Tash desha me tregu këtu një detaj. Po. Ë, po menda sunetet nuk janë njëjtë kategori. Kemi sunete të forta, që po them asnjë s'i kalon, ka sunete që në herë i kalon. Këto ulemat i thonë thonë sunete muekede, sunete të forta dhe sunet gajri muekede, jo të forta. Çfarë bie kjo? Sunetet e forta janë ata 12. Cilat janë këto 12? Janë dy të sabahit, para farzit, po. janë katër para drekës dhe dy mas drekës, sa bëhen? Domethënë 6 edhe 2, 8. Dy mas akshamit, 10. Dhe dy mas jacijës, këta janë 12. 12. Këta janë të forta. Këta janë sunetet e forta. Nëse s'i fal, nuk dënohesh. Nuk dënohesh, po. A nëse i fal, në ditë gjykimit farz shpërblim. Allah të shpërblen, ti po. kompenzon farz. Bile pejgamberi thotë në një hadith kush i fal 12 rekate me në ditë dhe natë, Allahu ja ndërton një shtëpi në xhenet. Allahu akbar. Po më thënë, po një shtëpi në dynja s'ka s'ka sa sa hekim. Sa hekim më thon. Më kush i fal 12 rekat i këta. Kurse për ik, sunetet e ikindijës, katër që janë para, ka një hadith, pra ka thënë kush i fal katër sunete para ikindijës, Allah e mëshiroft, ka bo lutje për sa, por nuk janë kategorinë e këtyre suneteve. Po, po, Këta po. 12 janë më, më të forta. Si tha, mos i tham fillim, nëse nuk i fal dikush nuk ka dënim. Po. Dënimi është te farzët. Për arsye ne themi i dajmë cilat janë farze, cilat janë sunete. Për arsye s'bën ndonjëherë, sidomos me ata të rinjtë, sidomos me ata fillestar që janë edhe moshuar, ndonjëherë kur bëhet muhabet sa i ka dreka, i themi 10 reqate. Nuk bën kështu mja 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 kuzu këta 10. Po me i thonë i ki katër farz që i pa çare dush me i fal, këta tjerat nëse i fal Allah e shpërbleft. Po. Ki bo një punë të madhe. Ama mos i le këta katër, se me këta katër ka dënim. Do të me bo një çfarë detaji, do me jo kështu mi lidh sa ka jacia, i ka 13 reqate. Në rregull është, por tregoja cilat janë farze. Po, da. Cilat janë sunete që me ditë, më thon, ë në herë nëse të bën puna ille, e di këtë me e lon. E la që nuk ka dënim. Kurse me lon farzin e jacisë ka dënim. Dënim. Pra, për këtë arsye duhet me duhet me hi në detaj, me ja shpjegua njerit cila është obligative, cila nuk është obligative. Kjo ishte më. Kjo është një ndër hadithet, pra pyetja e parë në mahsher paska me qenë namazi. E, para se me po, përfundu, domethënë edhe nafile tjera është mirë me fal, 2 po, plus 2. Po. Jashtë syneteve, po. apo? Nafile tjera çka mundem me thonë, janë shumë të ka lloje. Sikur është namazi duhas, po. që falet, me thonë, masi lind dielli, edhe ngritet një një shtis, që i bën me thonë masi lind dielli një 20 minuta ose gjys ose gjysë sati, E deri para drekës, kjo në këtë këtë kohë më thonë është mirë mi fal dy reqate ose katër namaz duhas, që ka shpërblimin e madh. Po. Ë pejgamberi ka thonë për këtë namaz ë kush i fa kush njeriu në trupin e, e tij ka 360 nyje. Po. Po çdo nyje do të thonë ditë nga një sadaka. Edhe ka thonë pejgamberi ai i cili i fal dy reqate të duhas i bie sikur ka dhënë 360 sadakaja. Është një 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 ibadet madhështor. Po prap i themi sunet është. Ka tani sunete kur himi në xhami, tehijetul mesxhid. Xhamia po. njeriu përshëndetet me selam, kurse xhamia përshëndetet me namaz. I fal dy rekate namaz. Hmm. Kemi namazin e natës, kemi namazin e taravijes, namazin. Nga dy rekate apo? Ato ka dy fale më. Kjo është pse se mos për namazin e natës, ka thon salatul lejli methna methna. Namazin e natës falet në dy nga dy. Kjo më thonë, është potencue që është e, ka nga dy reqate. Po, shumë. Po, vazhdo. Po. Kjo është një hadith. Hadithi tjetër, do shumë një hadith tash, çfarë vlere ka i cili është i kujdesshëm, i fali pesë. Çka premtoi Zoti për këtë njeri? Në hadithin e pejgamberit. Pejgamberi thotë, "Khamsu salawatin katabahun Allahu 'ala al-ibad." Thotë pejgamberi sallam. Allahu e ka bo obligim për robët e tij pesë vakte namaz. Femen xhae bihinne, ai i cili ka me ardh ditën e Kiametit me këta pesë, pesë namaze, lem yudayyi minhunne shay'an istighfafen bi haqqihinne, dhe i ka falë pesë dhe nuk ka lënë asnjë mangët, asnjë namaz. Edhe çka ka thonë? Allahu ka dhonë premtim. Kane lehu inda Allahi ahdun en yudkhiluhu al-janna. Allahu thotë e ka bo premtim, ka premtu Zoti që me shti këtë person n'xhenet. Allahu Akbar. Subhanallah, kjo përgëzim. Përgëzoni o ju që e po. falni namazin. Shihni hadithin, ku mos mu gëzu. Alhamdulillah. Allahu me thonë ka premtu. Allahu premtimin e then. Ne ndoshta e themi. Ne jemi njerëz. Po, ne mo për ne. Ne fjalën do më mirë. Po Allah ku thotë për një gjë, vallahi është hak dhe vërtet. Kjo do të më na nxit neve edhe mu përgëzu. Mu çu sabah me fal namazin e drekën e iqindinë e akshamin e jacinë. Shkojmë te hadithi tjetër, ë që u përmend që pejgamberi sa po na ka premtuar që ka xhenet. Edhe edhe vazhdon hadithi, thotë pejgamberi sa wa men lam yati bihinna falaysa lahu inda Allahi ahdun in sha'a adhabahu Wa in sha'a adkhalahu al-janna. Do Këtu thot vazhdon hadithi thot ai që nuk vjen me këta pesë. Nëse do Allahu thot e dënon, nëse do nëse do Zoti subhanahu wa taala e shti n'xhenet. Është këtu është një ndër hadithet që flasin që lënësi i namazit nuk dilka prej imanit. Se për Edhe për atë pas ka shpresë. Pas ka ka shpresë. Super. Hadithi janë sahih. Po, hadithi po. sahih është, më thonë. Po. E kjo është një ndër hadithet që shër, ulema që e thon mendimin që e kanë që e mbrojnë atë mendimin që lënësi i namazit nuk del nga imani, kanë një ndër hadithet është ky hadith. Një ndër argumentet e pas kanë që këtë hadith. Që ka thonë pejgamberi nëse do Allahu e dënon, nëse do nuk e dënon. Është në xhenet më. Po, kjo i bie kjo që kjo çështje është madhore, ibadet, ne s'po themi që nuk ka asgjë namazi, por nuk e marrim guximin mi thon dikujt kafir. Ajo kjo është kjo është një ndër hadithet. Kjo është një hadith që na shërben edhe na nxit për mi fal pesë vakte. Shta do do do, do ta përmendim një hadith për atë cili e përmendëm në fillim më herët, thamë që kush i fal pesë vakte i ruan ato namaze. E fal formën e duhur. Ka thënë pejgamberi një hadith është sahih. Sallallahu alaihi wasallam. Men hafadha alejha, kush i ruan këto namaze në atë formë që thash nijeti, forma, këtu. Edhe ka thënë pejgamberi kanet lehu nurun. Ditën e Kiametit ky person do të ketë dritë, nur. Wa burhanen, argument, wa nexhaten, edhe shpëtim. Ila jeumil kijame, kjo këtë këtë do ketë këto këta vlera në ditën e Kiametit. Edhe thotë pejgamberi wa men lem wa men lem yuhafiz alejha, edhe kush nuk i ruan këto namaze, lem jekun lehu nurun, s'do të ketë dritë ditën e gjykimit, wala burhanun, as nuk ka argument me çka me dal para Zotit, wala nexhat, edhe nuk ka shpëtim. Shiko, këtu një detaj tani shumë interesant, e thotë pejgamberi wa kana yawm al-qiyamah ma Firaun. Ai se nuk është fal. Thotë pejgamberi ka me qenë bashkë me Firaunin ditën e gjykimit. Subhanallahu. Pse me Firaunin? Njerin më të keq në botë apo? Po, njerin më të keq. Pse? Se pozita e ishte shkak që e kundërshtoi Musain alayhis. Këtu ulemat thonë nëse të ka largu pozita, më thonë, ti je kryetar shteti ose diçka tjetër, edhe të ka, ka qenë pengesë që s'e ke falë namazin, ke m'u ringjallë me këtë, me Firaunin. Dëgjoni ju politikan po. të këtë partive. Dëgjoni hoxh hadithin. Do me thonë, me Firaonin mundi m'u ringjallë nëse nuk e falni namazin. Vazhdon hadithi wa Haman. Ham, edhe ka m'u ringjallë disa me Hamanin. Pse? Ka qenë, ky ka qenë, më thonë, nën udhësinë e Firaunit. Si, më thonë, ka, ka qenë afër, si zavendësi i, i Firaunit. Ai i cili, më thonë, është afër një kryetarit, edhe i, ja kryn shërbimet e tij dhe bëhet sebep atë shërbime dhe hik namazi, ringjallet me Hamanin. Hamani kush është? Hamani është, më thonë, shërbëto, ai personi më afër i Firaunit. Që ka Edhe ai zullumqar. Edhe ai bashkë me Firaunin, më thonë. Po, po. E kush nuk i fal namaz dhe bëhet sebep, më thonë që pozitën që e ka ose shërbimet që i ka me kryetarin, ato që janë afër kryetarit, po, ata, po. shërbëtor, më thonë. Edhe këta nëse nuk falen për shkak kësaj pozitës, ringjallen me këta njerëz. Vazhdon hadithi wa Karun. Edhe disa kanë m'u ringjallë me Karunin, pse? Se Karuni ishte shkak pasuria që, që nuk nuk i besoi Musait. Kështu thonë ulema, nëse bëhet sebep për dikan pasuria i ik namazi, për shkak pasurisë, ringjallet me Karunin. Kjo po i shkon biznismena. Biznismena, më. Edhe edhe Ubej ibn Khalefin, thotë pejgamberi disa kanë m'u ringjallë me Ubej ibn Khalefin që është një ka qenë një tregtar i famshëm. Edhe ky tregtar. Edhe ky më një tregtar i famshëm, edhe ky ka qenë sebep tregtia që s'ka besuar interesi i dunjas. E kështu që ulemat thon çdo për çdo kan i cili bëhet sebep tregtia dhe i ikin namazet, të dash ha më tepër me mrije, s'ka vakt për namaz, ka vakt për çdo biznes me bë, për namaz nuk ka vakt. E ky person më thonë do të ringjallet me Ubej ibn Khalefin. Pra është një hadith shumë trishtues. Trishtues. E që hadithi tjetër shërben për mendimin e këtyre që thonë njeri mund me dhe me dalë prej imanit. Se me u ringjallë me Karunin, me Firaunin, me u ringjallë me këta njerëz, këta nuk kanë qenë jo besimtar. Edhe ata jo besimtar, po, më të këqij. Në kulm, më thonë. Të asi, kjo është ja ditën shumë kërcënues. Allahu më na rujtë na na vetëdijësoftë për madhështinë e namazit. Cilat janë dobitë e namazit, pyetje ndoshta? Edhe kjo çështje dobitë e namazit disa u përmendën. Po, po. Më thonë që namazi E ulemat thonë ka në aspektin shpirtëror i ka dobitë e veta. Shembull, të lidh me Zotin, pastron nga gjynahet, të edukon që përmendëm namazi largon ajetin. Pra në aspektin shpirtëror ka dobitë e veta. Ka në aspektin shoqëror ka. Po njerëzit afrohen mes veti në saf, pasaniku, fukaraja, s'ka dallim. Xhumaja, e kena obligim me dalë në xhami xhumon. Këto janë, më thonë, në aspektin shoqëror ne afrohemi me njëri tjetrin, më thonë. Kjo një dobi. Gjithashtu në aspektin moral Ë shembull namazi na edukon me shti n'sistem kohën. Po. Ama kjo që është një ndër një ndër më me thonë sebebe kryesore në namaz është hyrja e kohës. Pra mësimohet me konë me konë me kohën. Me kqyr kohën, jo kur të kujtohet mu fal. Po pa hi koha e drekës ti nuk e ke obligim mu fal. Hmm. Asi më thonë shtin sistem me rujt kohën. Edhe zoti besimtarët me rujt kohën. Se njeri me kohë është nimet i Allahut. E më thonë kjo një ndër dobitë është edhe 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 kjo çështje. Pra këto ishin disa fjalë sa i përket kësaj çështje më thonë. Allah shpërbleftë. Hoxhë, si ka mundësi namazi me qenë sebeb që dikush me pas një përfundim të po. mirë? Ai i cili fal namaz, e keni vrejt edhe ju, më thonë, gjithmonë është i gatshëm me vdek. Po valla. A ju ka marrë, a do merr menja se namazlia është i papastër. Me met xhunup. Jo, se namazia kërkon pastërtinë. Namazlia ka mundësi me pas teshat papastërta. Jo, se namaz, një ndër kushtet e namazit është pastërtia e teshave. Namazlia ka mundësi me harru shahadetin. Jo që veç pak më herët ka thonë. Në çdo në çdo tehijat, çdo teshehud e kena përsërit shahadetin. Namazlia ka mundësi me harrue Fatihan, leximin e Kuranit. Jo. Gjithashtu namazlia, e përmend më herët, është falje e gjynaheve. Abdesti, namazi. E këtë kjo më thonë, a nuk është përgatitje që kur të të vere vdekja je shumë i gatshëm. Paramendoni ai që s'falet, sa mund me kon i përgatit për me vdek. E ka harru shahadetin, nuk është i pastër. Me vetë një shahadet s'di me thonë se s'e ka thonë moti. Pak ma herët besimtari ka thonë, ose o kon tu shku në xhami, ose ka ardhë pi xhami, ose kon tu falë do sunete ose farzin. Domthon një përgatitje shumë e madhe është me pas një përfundim të mirë. Tani ne muna me lidh meselën tonë me atë hadithin që thash pyetja e parë mahsher namazi. A e kuptuam? Se njeriu, domthon edhe ka ardhur hadithi tjetër, pejgamberi ka thonë njeriu vdes ashtu siç ka jetu. Nëse ti ke jetu me ibadet, paramendo 50 ditë ke marrë abdes, e po e përgatitë, mund i freskët me me dhikr, mas namazit ke thonë estagfirullah, ke thonë subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar. Paramendo 50 ditë kjo përsëritet. Kur t'i vere vdekja është shumë i gatshëm. Unë kisha më në anën tjetër. Ti ku si si ban këto asnjë më. S'ka ma keq me vdek ashtu. Ai më thonë gjuhën nuk e ka të freskët. S'di me thonë subhanallah, ka harrue. Ka harru Fatihan me lexue, ka harru më thonë me bo istigfar e kështu me radhë. Për këtë arsye, ulemat thonë një njeri që falet pesë vakte namaz, shpresohet me pas edhe fundin e mirë. Se me ka me vdek me abdes, me namaz, ose tu ardh pi xhamie, ose tu ardh, ose ka tu shku, kështu që më thonë është gjithmonë është situata e pa trishtim në lidhje me Zotin. S'i ka këput lidhjet me Zotin. Kjo është më. Pa trishtim apo? Pa trishtim. S'ka, ajo është përgatit më. Ajo është i shumë ka gjuhën freskët. Gjuhën e freskët. Me dhikr, me po. me istigfar, me punë, me me dhon me ibadet. Më. Me sexhde, pra më sexhdja tani. Që më nëse ndal me fol ka shumë sene. Po. Sexhdja, a nuk është njeri pozicioni më afër Zotit? Po. Namazlia ka këtë. E kur të vere vdekja këtij, kjo është afër Allahut. Afër Allahut. Po. Alhamdulillah. Hoxhë, kjo pra është Përafërsisht rreth kësaj temës, a keni diçka për me shtu për fund? Jo, shumë gjëra, po elhamdulillah, mundum vetëm disa prej tyre mi përmendën, hmm. me qenë që me mu dhe me meditu edhe me kuptu peshën e, e namazit. Allah na bëftë të tillë. Amin. Neve, fëmijëve tanë e qashtu me radhë. Allah nderoftë. Allah ju shpërbleftë hoxhë. Amin. E shifemi prapë inshallah. Po inshallah, Allah shpërbleftë. Kjo pra ishte podcasti i radhës me hoxhën e nderuar Vedat Skenderi.